Kështu që edhe një mdhjetën që mund të jetë data e fundit e mund shpesipasë çdo llogaritje. E qartë. Zoj Boçi, të fundit fjalë për sot do t'ua lë ju. Çfarë do ndodhi nesër? Nga nesër e tutje. Po me qënë se u morë argumenti që u diskutua për qeverin teknike dhe për futje në zgjedhje, bindja jonë është që do e marim qeverin teknike, jo të parashtrot mënyrë fataliste, ndodhë qëfar ndodhë. Atyre që mund të pyesin, a ka një pakt Rama Berisha edhe në këtë rast? Qëfar do t'ju thoshit? Po tashi, kjo s'kishtë të bëndë fare me përgjigjen time dhe asë mund të mendohë që ka një pakt. Po s'ka një pakt, se pra ndaj thashu në ta që argumentin dhe rinë fund, pasaj se kjo është pyetje shumë e rëndësishme. Po vazhdoj atë pjesën që thashtë. Dhe jemi shumë të përcaktuar në atë që kemi artikuluar. Ska bojkot, po vazhdo në aksionin në qëfar do lloj forme për të marrë qëllimin ton final. Koa është për para dhe do e tregoj koa. Ndërsa parashtrimet e tjera që Rama që ka komot se doli Berisha dhe tani madje do bëka dhe këte marrin përcakto dhe numri deputetve të PD-s, po thënë si pas parashtrimit panelit aty i bje që Berisha pas ka qenë më mirë që t'ishte në rest. Se këshu, dhe është alogjike, edhe në parashtrim, edhe politikisht kjo. Ndërko që impakti dihet, frika e Ramës në raport me Berishën, i ka përdorë këto element që u thanë nga Mirela, po edhe nga Dashi, ndaj Berishës, i ka përdorë, po s'mund t'i përdorë më, sepse ai qilimi është ngritur, dhe ka ndalë plerat aty, dhe mes plerave është Rama vetë, është i kapur në flagrancë, Rama, është ajo pasaj që parashtoj Dashi. Ky njeri nuk e ka më atë llakun e dikushëm që mund të dalë si prop rendimor. Se ky njeri është kapur në afera të tilla, në korrupsione të tilla, në krim zgjedhor, në bashkëpunim krejt banal me element kriminal që kërkon marrë pushtetin e tij, ka ngritur një ekonomi informale, një ekonomi të komanduar që diktohet nga zyra të caktuara që nuk ecën në ritmet e veta, që nuk ka kujdes social, një ekonomi që punon për disa njerëz dhe ai nuk mund të prodhoj gjë tjetër. Por ama, në fund fare, se ndryshimi nuk ka të bëj me emrat e personave. Ka të bëj me alternativën që parashtron një parti politike në programin e saj, në vizionin e saj, në komunikimin me qytetarët, në raport me interesin dhe problematikën që ai ka sot. Dhe s'mund themi ne që këtu është Berisha dhe si pas një gjykimi me qënë se Berisha ka qenë dy herë, mbaroj nuk bënë, se s'duhet vi për tre herë. Kjo është logikë, në thënë, primare. Dhe nuk mund të jetë bazike, anë që ose unë vi edhe për të katërën herë, por ama unë kam alternativ, unë prek ato probleme, unë parashtroj dhe jap një qeverisje të mirë, përqyshme dhe për publikun, atëherë unë jam lider. Dhe unë e qoj partin në fitore, sepse një parti, kjo është... Kjo është një skenar, nëse nuk e qonë partin në fitore, që farë ndohë? Alibit e arrestit...